Përshëndetje miqë të emisionit Glamour. Një takim tjetër këy radhës. Kjo e dielë është rezervuar për një tëftuar tjetër në studion time. Ka koqe e presur në studio, sepse vlerat e saj tashmë vinë shtohen çdo ditë. Unë gëzoj sigurisht për të gjitha të arriturat e një femre, e cila vjen gjithmonë në shënjestër duke pas parasysh që i dalin shumë gjemba gjatë rrugës, për ta arritur atë të cilën ajo e ka synuar. Dhe i kam duar trokitur gjithmonë, i kam mbështetur gjithmonë, do ta bëj atë gjatë gjithë jetës time, në mundësi të ndryshme të cilat do të më jepen. Duke pas parasysh që së paku mund t'i ftoj këtu në studio dhe t'i japim një jehon të gjitha të bëmave të tyre. Është një personazh, është një personalitet të cilën unë e vlerësoj shumë, por nuk jam unë vetëm ajo e cila e vlerësoj shumë. E vlerësojnë një numër i madh i njerëzve të cilët kanë besuar në punën e saj. Jam zgjatur pak për ta prezantuar sepse unë vërtet ndjek kënaqësi për ta pas këtë minutazh në studio me afaristen Qanie Selimi. Mirë se erdhe në studio. Mirë se gjeta Dielza. Faleminderit shumë për prezantimin. Është kënaqësi e imja që të jem unë sot. Tu me ty. Nuk të drejtova me zonjë, jo. Sepse duhet të drejtohem si shqiponjë, si një burnesh duhet të drejtohem, sepse punën të cilën ti e ke bërë është për të ta zbritur kapelen dhe të uroj për këtë. Duke filluar që nga viti 2006, unë këtu dua nga cmimin e partë që të ma theksoj, sepse ka qenë besoj një dëshire jytja të cilën ti e kishe vetëm në për kokë. Në kokë. Po, njerëzit e partë të cilët ty ta shtrin dorën për ndim dhe ta besuan pikrisht idenë të cilën ti e kishe për shkollën e gjuhëve të huaja, e? Po, aty filloi Dielza dhe pjesa më e madhe e dëshirave unë them neve si të reja në atë kohë, kemi pas gjithë shumë dëshira, po jo se cila vajzë, se cila femër, se cila grua e ka pas mundësin që ti shpalos ato aftësi dhe ato ëndra që i ka pas në kokën e vetë, sidomos në të kohën ku flasim për vitin 2006, që ka qenë një kohë shumë ndryshe nga ajo që jemi sot. Në momentin që unë e kisha një ide, e kisha dëshirën dhe vullnetin për të bënë një diçka të tillë, i vetëmi dhe ai që më përkrahu dhe vazhdon të jetë përkrasi më i madh ishte bashkëshorte im, sepse unë isha e sa po martuar në atë kohë. Sa bukur, po. Po, dhe kuptohet sepse familia ime që ka qenë mbështetës gjithë kohën dhe vazhdon të jetë, po në atë kohë ishte pakës të vështirë, sepse ndryshoi jeta ime nga vajzëria në nusëri, kuptohet, dhe ishte pjesa që në vërtet më duhesht ajo mbështetja e parë që ishte bashkëshorti. Si ide u realizua dhe fillova të punoj në vitin 2006 në qendrën e parë për gjuhët huaja informatik dhe matematik në Tetov. Netting School, ku edhe sot është një qendër trajnimesh dhe një qendër për kurse të gjuhëve të huaja. E frekuentuar, besoj. E frekuentuar shumë dhe qendër e licencuar për certifikatat IT-s dhe certifikatat të gjuhëve të huaja. Me pjesën e dëshirës, unë kisha në atë periudhë, si çdo e re, kisha vullnetin shumë të madh, kisha motivin, kisha motiv shumë të madh për të tregu çpalos atë aftësi që i kisha dhe vullneti ishte, dhe më thënë, nuk ndjeja. As lodhje. Absolut, as nuk mendoja se lodhesha, sepse në atë kohë isha, doja të mbuloja gjithë shka që ka ishe në atë institucion. Në fillim, kur kam startuar, kam qenë, isha unë e para që hapsha derën e ati institucionit. Edhe e fundit e cila i fikje dritat. Dhe isha ajo e fundit që ndalësha dritat. Dhe më thënë, 16 orë, 2 orare pune, që sot janë, 16 orë punë bëja, pa asë një loj hezitimi. Ishte momenti që hyja dhe bëja pastrusen, bëja administratoren, bëja menageren, bëja drejtoreshen, bëja kontabilisten, bëja gjithë shka. Do me thënë, vetëm që aj institucion dhe aju dëshirt e madhe që ishe brenda meje, që aj institucion të funksionoj, ishe gjithë shka që ka unë bëja dhe javlejti, sepse, do me thënë, aj institucion vazhdojnë. I hapi dyrt për të tjera punë pastaj. I hapi dyrt pastaj për punë të tjera. Pastaj me kalimin e kohës, kam cek edhe disa herë që në momentin që unë kalova nga jo pjesa e nusërisë u bora nën, ishte momenti tjetër që paraqiten vështërsitë të tjera. Paraqiten vështërsitë të tjera dhe gjithmonë duke menduar edhe atë pjesën që
diçka që ka i mungon, nuk kam dashur asnjëherë djelza të bëj kopjim, nuk kam dashur asnjëherë të kopjoj diçka që ka bën tjetri të bëj edhe unë. Gjithmonë kam dashur të shkri unike, diçka unike, diçka që ka është e nevojshme për shoqërinë tonë. Dhe në atë periudhë në qytetin tim unë ndjeja shumë të nevojshme në institucion të tillë. Dhe ishte edhe pjesa e dëshirës, po ishte edhe pjesa e nevojës. E nevojës. Dhe kjo ishte momenti që u hap institucioni dhe po ashtu vazhdova edhe me institucionin tjetër që po prap, është çerdhja private, po, është çerdhja rea, ku prap ishte e pjesa e nevojës që u shfaq në qytetin tim dhe nevojës njëherë personale si nën e dy fëmijëve dhe pastaj për të ushtrinë në biznes. Kjo ka qenë ideja dhe mendoj se kjo ka qenë dhe vazhdoj të jem po e tillë, sepse kështu jam e formuar edhe jam gjithmonë dua të mbuloj diçka që ka të jem shembull për shoqërinë tonë, për femrat, për vajzat e reja dhe gjithashtu të ofroj diçka që ka kanë mungesë. Jo gjithse është shumë lehtë diçka të bëjmë. Po, jo shumë lehtë është të bëjmë diçka dhe të akuzojmë gjithmonë institucionet, të akuzojmë gjithmonë ministrit, të akuzojmë gjithmonë qeverinë, të akuzojmë gjithmonë të tjerët pa e kthyer gishtin nga vetja, dhe të themi, po çfarë jemi tu bën neve për këtë shoqëri? Sa po lëvizim neve? Sa po lëvizim neve? Do të thonë, sa jemi duke kontribu neve për këtë shoqëri? Sa jemi duke dhënë neve për këtë shoqëri? Dhe kjo është ajo pjesa që gjithmonë kam dasht t'i jap shoqërisë time diçka që i mungon. Dhe kam vazhduar pastaj me pjesën duke vazhduar me pjesën e kopshtit par privat në Tetov. Ku si sot e pranuan, duke pas parasysh që kopshti është pak një çështje delikate, sepse ke fëmijët, edhe pikërisht kur ke thik të ndeshjen me nënat, nënat të cilët kanë kërkesa të shumta për fëmijët. Ma thuaj pak këtë momentin e parë kur veç më çerdhja u bë e hapur për të gjithë. Patyshim se ka qenë vështirë. Njëherë në pjesën asaj që në momentin absolut se ti po rrezikon diçka që nuk është dhe po hap një diçka që ti e ofron për herë të parë, kuptohet se vështirësitë janë shumë të mëdha, se është ndryshe kur diçka është e shpalosur në vendin tënd, diçka e njohur. Diçka e njohur, diçka e panjohur ishte, sidomos pastaj se ne kishim kopshtet shtetërore. Po, gjithmonë kur themi kur kalojmë te ajo private ndryshon, sepse bëhet dallimi patjetër për shkak se kur kuptohet se kërkohet më shumë prej asaj privates, përderisa ti plason një diçka të re, dhe diçka që të ofroj të dallohet prej asaj që është shtetërore dhe ishte e vështirë kuptohet. Vitin e parë ka qenë goxha e vështirë, po fal asaj që un kisha një rreth shoqëror, miqësor që më njihshin punën time që unë e bëja paraprakisht tek shkolla dhe të parat që e besuan këtë punë ishin mikeshat e mia. Ishin mikeshat e mia që ato më njihshin për pjesën e përkushtimit tim në një punë të caktuar që unë merja. Dhe ishin ato që... A se vënd diskutim, sepse ti rezato një energji kaq shumë pozitive dhe unë besoj që i bën njerëzit për vete shumë më lehtë edhe me këtë energjin që ti e transmeton. Falënderit. Dhe ishte e pjesa që për nevoja, pastaj që diskutonim gjithë që kishim nevoj për një vend, sepse nuk në ambulonin, nuk kishin hapsir të mjaftushme kopshtet të shtetërore për të nëmbuluat pjesën që ne si nëna të mund të sistemojmë fëmit në kopshtet dhe të jemi të qetat për të vazhdu punën, sepse shumica e nënave ishin në përpuna dhe po të njëjtin probleme kishin. Dhe pjesa tjetër që pastaj vështirësia ishte që në kopsht ishin mësuar që ndëgjohet kopshti vetëm ato nëna që janë në punë dhe s'ka kush të kujdeset për fëmijët e tyre, vetëm ato i dërgojnë fëmijët në kopsht. Nuk e shohin kopshtin si një institucion edukativ. Po, nuk u shitë në atë periudhë, në atë kohë kur në vitin 2013 ka qenë kur kam hapur kopshtin reja, dhe ato nuk e shihnin si një diçka që kopshti është obligative për zhvillimin dhe edukimin e një fëmijë në moshës saktume. Dhe kjo ishte vështirësia me madhe, derisa e plasum dhe derisa generata e parë kaloi
vitin e parë ka qenë shumë vështirë, vitin e dytë pastaj kur e kuptun sepse bëhet në momentin e parë që gjenerata e parë shkoi në klasë të parë, edhe arsimtarët, edhe drejtorit e shkollave kanë një lëvizje shumë të madhe dhe kanë një ndryshim shumë të madh nga fëmijët që ishin ndjekshin një program edukativ. Këtë desha ta pyes, e kishe menduar një plan program edukativ pak më ndryshe nga ai standard? Po, pa tjetër, do më thëmë, nga momenti i licencimit të kopshtit, unë përpilova kur bëna përzirjen e tre kurikulave, që është i Maqedonisë, i Shqipërisë edhe i Kosovës, do më thëmë, ngështetimi tre kurikulave për një plan program të unik që zhvillohet vetëm në kopshtin Rea, dhe është plan program që ka 6 fusha, është zhvillimi socio-emocional, kanë art, muzik, matematik, gjuhë dhe komunikim, gjuhë angles dhe punë kreative. Dhe gjitha këto fushat ndahajnë në plan program ditor, javor, mujor, vjetor. Dhe për mrenda unë futa edhe rregullën edhe sistemin e kopshteve të skandinave, do më thënë të Danimarkës, dhe kjo e bëni më shumë të veçantë. Kam rastisur të pjesën, të lexoj diçka për ata, dhe janë shumë të veçantë. Janë shumë të veçantë dhe kjo ishte pjesa që unë doja të sjellë diçka që ka mungon në vendin tim. Dhe po atë, do me thëmë, përveç plan programit, jetë edhe sistemi i funksionimit në atë kopsht si ato që janë në Evropë. Dhe kjo ishte ajo që e bëni unik pjesën e zhvillimit të plan programit dhe pjesën e zhvillimit të institucionit. Dhe me këtë, kur prindet pan, rezultate dhe filloi atë që thashe dhe institucionet edukative si që janë shkollat, drejtorit, pan një lëvizjet ndryshe nga ajo që ishin mësuar t'i kenë, dhe më një herë, ndryshe filloi dhe veçasja ndaj kopshtit. Unë besoj që kanë qenë vite këto të cilat ti ke bërë ndoshta një rrugë, ashtu si që kam theksuar fare në fillim me gjemba, po dhe me bryra duke i prirë të arriturave tua dhe synimeve të cilat ja kishe vëndu vetë vetes. Ma thuaj pak të, ose ma bëj pak të krahasimin e një afaristeje, një femër biznismene, e cila mjeret me biznes në Maqedoni. Sot e shohim që numri i tyre ka filluar veçma edhe rritet, edhe rrugën e kanë më të shtruar, edhe më të letë, edhe... Ma bëj për këtë krahasimin e vitit 2006, kur ti fillove, sepse pastaj me njerë pas kopshit Rea, ti veç më kalon edhe tek oda ekonomike, të hapen dyrët edhe më shumë. Në të njëtin vit, kur kam hapë kopshtin, do më thënë kam bëhe dhe regjistrimin, faktikisht antarësimin tek dhoma ekonomike Maqedonisë Veri Perëndimore, dhe aty ku u përzgjodha si antare e bordit të dhomës, dhe gjithashtu po në atë vit, në vitin 2013, ne themeluam edhe grupacionin e grave afariste. Afariste, nga ajo problematik që po e cekti djelza, sepse në atë kohë ishim mësuar që biznes bëjnë vetëm burrat. Thjesht ta bëj një pyetje. Një femër afariste, duhet ta ketë një burrë në krah për të arritur? Jo. Apo mund t'ja dalë vetë? Jo, mund t'ja dalë edhe vetë. Pa dyshim që mund t'ja dalë edhe vetë, po kur ka një mashkull në krah, është me të dy krahët, nuk është vetëm me një krah. Sepse, po pa dyshim, sepse femra është e fort dhe ne kemi treguar, femra është një... Dhe më thënë që unë gjithmonë bëj këtë dalimin në mes meshkujve dhe femrave, jemi më të përgjeshme, jemi më të sakta, jemi nëse marrim një punë edhe e bëjmë në formë të përkryer. Dhe për këtë arsye, them se nëse një femër e merë një iniciativ, pa dyshim se do i shkoj deri në fund, pavarësisht ka për krah jetën një mashkulli, e ka një mashkull në krah, apo nuk e ka. Do ja dalë me sukses gjithmonë. Po që është me letë nëse, unë them, është me dikra nëse e ka partnerin e jetës për krahës, pa tjetër. Pa diskutime, edhe pse unë e kam pas partnerin, po unë jam paragjiku, për sëri. Sepse paragjikimet në atë ko kanë qenë, e ke parasysh, në periudën 2006, sa isha bërë nuse dhe nuset ishin ato që duhesh të kupton, edhe në 10 mbrëmjes, ishte diçka që gjithmon paragjikoheshim. Dhe pjesa tjetër që po nuk jam ndalu as njëherë të ajo pjesë të ndëgjoj paragjikimet dhe të them se të mstepin, po për kundra zi, nuk doja të flasë, po leja punën time që të tregoj dhe vepra ime të flas në ato që jam duke bërë. Dhe të filloj dhe
të jem një hap dhe një këra i femrave, vajzave të reja që vërte kanë dëshirë dhe kanë aftësi për të bëdi qka, të mos ndalen duke u marrë në pjesën e paragjykimit se çka do të thonë të tjerët. Nëse ke përkrajen dhe nëse ke idenë, e ke vullnetin, e ke aftësin, mos ndëgjo. Gjithë çka të jetë me kohë, koha do të tregoj pastaj atë që çka i e duke bërë. Kështu që kur këtë arsye mirë tani, përpos familjes dhe mikeshave tua, të cilat të kanë përkrahur, unë besoj që në fillimet e tua, sot ti e gatshme për ti ndihmuar të gjitha ato vajza të reja të cilat duan t'i nisen kësaj rruge? Unë jam gjithmonë dhe gjithmonë kam qenë djelza, dhe për këtë arsye e them që jam munduar që të thej disa bariera dhe të jem shembull për gjitha ato të reja dhe përkrahse maksimale tyre për çdo iniciativë dhe për çdo dëshirë që ato kanë. Sepse tash kanë dikon që mund të marrin shembull dhe të thonë po, pavarësisht sfidave, sprovave, paragjykimeve, arriti diçka, edhe pse nuk kam arri, ende kam synime tjera që të duhet mbri lartë e më lartë, po deri këtu ku jam, do më thonë veprat e mija kanë treguar se nëse kam marrë ndi diçka e kam kryer me sukses, dhe do vazhdoj po të njëjtën ta bëj. Dhe me këtë, me vetë iniciativën e hapjes grupacionit të grave afariste në dhomën ekonomike, kjo ka qenë qëllimi për përkrahjen e të gjitha vajzave, grave që duan të nisin biznes, ose atyre që kanë fillu biznesin, të kenë një derë ku të troketin dhe të jepet mundësia e përkrahjes maksimale. Sepse në atë periudhë unë e kam pas shumë të vështirë. Ku flasim vitin 2006, unë s'kam pas ku trokas dhe të them se unë kam aftësi, unë mundem të bëj edhe nëse kam mundësi një ndim çfarë do të qoftë. Po edhe financiare, edhe financiare, sepse për biznes ka qenë ajo pjesa shumë e vështirë. Domethënë gjithë mjetet personale të mia kam investu. Edhe të tjera të cilat duhet patjetër. Natko, kur bëjmë dallimin natko 2006 dhe kohën tash 2023, domethënë është dallimi shumë i madh. Dallimi shumë i madh dhe mundësia sot është shumë e madhe për të qenë sukses. Sot ata të cilët nuk të kanë besuar në vitin 2006. Më shohin dhe më thonë nuk kemi besuar, nuk nga ka marrë mendja se ti do jesh këtu ku je sot. Them, po ja që ja rita, pa mërësish, janë meshkuj kuptohet. Unë gjithmonë them për femrat dhe për gratë, ne jemi gratë që ato që duhet i përkrahim më tepër vajzat e reja, gratë afariste, sepse nëse ne jemi bashkë dhe përkrahim njëra tjetërën, në besoj se arriti janë shumë të mdhaja, gjithë mdhonë. Dhe kjo është ajo pjesa që unë vërte kam pasë dhe mikeshat mija që i kam pasë shembul dhe kam parë rukëtimin atyre dhe ju kam kërkua këshila, ju kam kërku, sepse ka qenë vështirë në atë periudhë, nuk mund, jo atëherë, po edhe sot, nuk mund të të kuptoj një biznismen mashkull, sa mund të të kuptoj një biznismen femër. Sepse ne femrat, ne gratë, pavarësisht janë të reja, po edhe nëse janë nëna, do më thonë, neve kemi më të vështirë pjesën e të bërit biznes, sepse për një burë biznismen, që atë më nxesë, i merë, gati bët edhe del. Kurse një nga? Ti kur jeti e si ajo marimënga që shtrihet gjatë me fëmijët, shtëpijët, të dalisht, deri sa del, kthesh prapë, edhe njerë qofish, ndale, e ke ndalë hekurin që ke hekuros, a ke ndalë, dhe me thënë, gjithë kohën je dalisht treher nga shpia dhe kthesh 6 herë, që të shojsh, a i ke lënë gjitha gjërat gati, sepse ke fëmi të organizojsh, ke shpien të organizojsh, miqt, bashkëshortin, veten, dhe me thënë, jemi pikrisht si ajo marimanga. Kjo është atë them, jemi si ajo marimanga që të duhet për gjithë shkat kujdesemi. Gjë që meshkujt nuk e kanë. Dhe për këtë arsye, një femër mund të kuptoj më mirë një femër se sa një mashkull të kuptoj një femër. Që për këtë arsye, unë them, duhet jemi shumë të forta dhe të përkrahim dhe të gëzohemi për arritjet e tjetrës, sepse me shumë, jemi të vedishme me sa sakrifica mund një femër të mbrinë në një sukses të caktuar. Kështu që përkraja e grave dhe femrave për njëra tjetërën është shumë e domosdoshme dhe unë them, e kam thënë gjithmonë jam këtu për të qenë shembull dhe për të më pasur
këra se cila femër dhe se cila grua që do të arri një diçka të caktuar. Sot, në vitin 2023, Qanien e sheh në billboarde, Qanien e sheh në konferencat shumëta, e sheh në gazeta ndërkombëtare si Global Woman, ashtu? Dhe pikërisht këtu te Linda Prendi, kam kërkuar që të arrit, kem qasje deri tek ai botim që të mësoj edhe më tepër për biografinë tënde, po ishte e pamundur, kështu që unë e shfrytëzova këtë mundësi këtu në studio për të mësuar për ty. Si e sheh sot veten në të gjitha këto aktivitete ku ti je qendra e vëmendjes, do kisha thënë, për të rrëfyer këtë historikun tënd? Po, kuptohet se rruga ka qenë shumë e vështirë për të arritur deri këtu. Edhe sukseset të cilët i gëzon sot i meriton. Janë merita saj që ka qenë, Dilza, ka qenë një pjesë e imja që unë kam pas se kjo është shumë e nevojshme për gjitha neve grave, guximi, sepse ti merë një iniciativë që faktikisht rezikon, bën një rezik, merë një rezik të madhë për të hapë institucione, bizneset të ndryshme dhe për të arritë, sepse ne vedim shumë mirë se shteti jonë nuk i ka pas mundësit për të përkra bizneset e caktuara, që ta kemi të letë pjesën financiare. Dhe e gjitha ajo që ti mundohesh të bësh është duke investuar gjitha buxhetin personal që ke dhe pjesën duke munduar të shfrytëzosh linje të ndryshme që të mund të kesh qasje. Fal asaj që sot në këtë periudhë kur flasim neve, flasim për një periudhë ku jepen subvencione të ndryshme për hapje të bizneseve, startupeve. Janë institucionet të ministrit, janë enti përpunësim, janë shumë institucionet që faktikisht janë shpërndajnë subvencione për të nisë. Dhe ato janë subvencione në patë këthyshme. Për në atë ko ishte e pamundur, sepse duesh të kesh gjithë forcën të gjesh dhe të mbulojsh gjithë bugjetin që ke të investosh dhe ishte një pyetje, a do t'ja dalish apo jo. Po që unë them se sot është shumë e letë dhe për këtë arsye kuptohet se do shumë punë. Për të arrit derin këtë pikë dhe derin këtë statë, kërkohet shumë punë, shumë përkushtim, guxim dhe vullnet. Kjo është e pjesa që duhet bërë, po që tash është me letë sa në atë ko. Unë theme ndë kam nuk e shofë se kam ndë shumë për të bërë, po shpresoj që ato që kam dashtë ta kem arritur që të jem një shembul për gjitha vajzat, për gjitha femrat, për gjitha grat, që vërte janë duke u përbal me sfidat ndryshme, me ato gjëmba që gjithmonë do jenë, pavarësisht asaj se është me letë, po me vështirë koha, po prapë në sprovat dhe sfidat janë, nëse ti nisisht të arrish dhe të mbrish një cakun që ti donë, është pjesa, unë them, që duhet gjithmonë të kemi një plan, ku jemi dhe ku duam të shkojmë. Pavarësisht rrugës që është me gjëmba, me thera, me këthesa, me ullje, me ngritje, nëse ke një qëllim të caktuar. Mos u ndal kur, derisa të arrish aty ku do. Gjithë këtë ngarkesë që ti ja ke dhënë detyrim vetë vetes, unë besoj që ke shfrytzuar edhe ndonjë mundësi tjetër të cilën ti e ke parë si të shëndetshme për mendjen dhe trupin tënd. Mediton? Po, meditoj dhe për pjesën e zhvillimit personal, unë kam fillu që nga viti 2018, në me thënë, kam marrë disa trajnime për zhvillimin personal, sepse ato e kemi shumë të nevojshme, dhe kuptohet kur japish angazhim vetës më tepër se sa mund të përballosh, pa tjetër që duhet një ventil ku të mund të lirohesh, unë them, dhe është pjesa që unë kam gjetë vetën edhe të pjesa e meditimit, edhe të pjesa e trajnimeve për zhvillimin personal, që të mund t'i kanalizoj paka shumë pjesën e detyrimeve që ja kam dhënë vetës, sepse organizmi i aq mund, do me thënë, kishte periudhën kur flasë për vitet fillim, unë bëja vetëm 3 orë gjumë. Dhe ishte vërtej, kaloj një kohë ku unë nuk mundesha, do me thënë, ta marrë, ta rekuperoj vetën, sepse do, se cila gjë do të ketë
një kohë të caktuar ku ti edhe puna, edhe trupi e do pushimin edhe do, ku unë atë periudhë nuk e vendoja në listën tim me pjesën e pushimit. Edhe çështja e ushqimit e do në kohë të caktuar. Çështja e ushqimit që nuk vinte shprehje që isha 13 orë pa ngrënë hiç sepse doja të mbrija në kohë ai pjesa që neve unë themi neve gratë jemi pak më të përpikta te kjo pjesa edhe nuk doja në asnjë moment nëse kisha një plan ditor që e kisha të caktuar për të mbaruar ato punë, une nuk e mendoj asgjë tjetër. Do më thonë, vetëm të arrija në kohë, në gjithë shka që ka duhesht të bëj. Dhe kjo ishte pjesa që vërte e pash të arsyshme që nuk mundesh isha dhe ti përkushtohesh edhe shëndetit edhe pjesës, po që zhvillimet personale, trajnimet të ndryshme më kanë ndihmuar shumë dhe unë them që është pjesë që secili prej neve do duhet ta ketë. Që pjesa e meditimit, qetësimit të vetes, edhe pjesa e zhvillimit për personal është pjesë që neve na nevojit të gjithve. Është pjesë që pavarësisht kur ne kemi angazhim apo s'kemi, prap do të gjejmë një periudhë që ti japish edhe nëse i kemi dhënë angazhim vetes, të dim ta menaxhojmë. Ti bësh një pushim, t'ja bësh vetës një regull, unë e them, të menaxhimit të kohës edhe të punës. Qani, e sot kur e mendon rrethi yt shoqëror është tashmë edhe profesional edhe shoqëror është shumë më i zgjeruar. Ke bër kontaktet shumëta kur them këtu me Shqipërinë, me Kosovën, me Bullgarinë, po? Dhe të tjera të cilët nuk i di, me siguri. Po, me Zvicrën, me shtetet e Evropës që janë, Zvicra, Danimarka, Austria, Turqia. Faktikisht edhe Balkani ku është Shqipëria, Kosova, Greqia, Bulgaria. Faktikisht vetë pjesa e punës edhe biznesi gjithmonë kam dashtur që të tregoj dhe të kem, sepse puna e hap punën neve themi. Kjo njohuri e gjithë këtyre personazheve, personaliteteve të cilët ti ke hasur në konferenca, në seminare të ndryshme, të kanë ndihmuar sa më pak që ti të sjellish edhe një kulturë tjetër brenda vendit ku jeton? Pa tjetër, sepse sa më shumë shohësh, sa më shumë ndëgjosh më tepër. Unë them, ajo ka qenë pjesa me madhe që më ka ndihmuar, sepse kam pas kontakte të shumëta dhe pjesa me madhe e duke marrë shembuj të bizneseve të ndryshme në për Evropë dhe në Balkan faktikisht, më ka ndihmuar shumë edhe të pjesa e kulturës, dhe më thënë duke pa kulturat të ndryshme, pastaj të pjesa e shkollës edhe të pjesa e organizatës, që ne kemi edhe organizatën Millennium që punon dhe funksionon që 20 vite, ku aty kemi edhe projektin tjetër që është i fundit tashi për kujdesjet moshuarve në kushte shtëpiake. Do më thonë, me organizatën ne jemi marrë me aktivitetet të ndryshme, kemi pas shkëmbim të eksperiencave me studentët, me nxënësit, flas me shkollën, do më thonë me netingun. Dhe kjo ka qenë e pjesa që kemi has në aktivitetet të ndryshme, duke shkëmby eksperiencat të ndryshme me shtetet të tjera, me kulturat të ndryshme. Kemi pas pjesën ku kemi pa, dhe më thënë, se si funksionon një institucion, një biznes i caktuar në Turqi, në Danimark, në Zvicër, në Shqipëri, në Kosovë, dhe më thënë, kultura, po edhe pjesa e ndryshimi që se cili shteti ka ato barierat e veta, po që të marish kulturën dhe të marish më të mirë nga ato shtete dhe të sielish për të siel në vendin tënë. Kur flasim për kulturën, me mendoj pak edhe pjesën e çështjeve organizative të cilët ti e treguar shumë e gatshme për të siel të gjitha këto përvoja nga miqtë tu gjithandej për të siel edhe në vendin tënë. Dhe për këtë të përgëzoj, sepse është një pun të cilën do duhesh ta bëj një agjencion për katës, por që ti e treguar vullnetare dhe ke siel më të mirët në vendin tonë. Është pikërisht filmi i Sofia, i Eduard Grishejt, është filmi që u shfaq në kineman në City Mall, dhe ki film u shfaq, faktikisht ishte premiera që filloj në Shqipëri dhe në gjithë Balkanin edhe në Evropë, edhe më gjërë shkoj edhe në Amerike, edhe në Londër, edhe në gjitha shtetet tjera.
unë jam miq me Eduardin dhe me Arbana Osmanin. Jemi miq, jemi takuar në aktivitetet të ndryshme në Shqipëri, në konferencë, në seminare, në aktivitetet që na kanë lidhën me miq tanë të përbashkët, që është Ermal Mamaqi gjithashtu. Dhe aty kam pasë, do me thënë, më treguan se filmi dëshfaqet, unë isha në premierë në Shqipëri, dhe më thënë se dëshfaqet këtu, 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 dhe unë rinë dhe gjëjë, thëmë po, në Maqedoni, po tha jo që anje sepse nuk na ka ashtë të ftes, nuk kemi kontakte, nuk kemi qasje, dhe ti e din se neve këtu e kemi atë pjesën, dhe mua thashë, jo, po unë jam linja direkte, unë jam një natyrë që i merë gjerat në bisupe, dhe thashë, po jo, po jam unë nga Maqedonia, pse dhoni se nuk ka, jam unë këtu, ndoshta nuk jam pjesë e kulturës, nuk jam e pjesës kulturës, po unë mund të kontribuoj, sepse i kam njerëzit që i njo dhe mund të bëj lidhjen ndërmjet juve dhe ta realizojmë pse shqiptarët tonë dhe qytetarët e vendit Maqedonisë mos të shojnë këtë film. Asysh që në atë film vluajnë aktor nga Maqedonia. Po, dhe kjo ishte e pjesa, po që anje nëse mirë përsi përpse jo, për neve nuk është problem, dhe këtu ishte njës iniciativa dhe bëra ndërlidhjen, dhe filmi doli me shumë sukses, dhe më thënë ka pas me shikueshmëri shumë të madhe dhe në vizit të madhe në kinema, sepse ka qenë një film shumë interesant, dhe më gëzoj fakti, pavarësisht asaj që unë kontribova në këtë pjesë dhe do vazhdoj të kontriboj panvarsisht asaj që është kosto financiare, kuptohet, sepse të bësh një ndërlidhje të tillë, kuptohet se duhet të mora përsi për gjithë organizimin, që the ti që po kemi mungesat të agjencioneve të ndryshme që të bëjnë këtë ndërlidhjen kulturore, kur flasim për kulturën, kemi atë munges në shtetin tonë, po unë atë që e thash në fillim, unë mundohem të jem mbules atin e mungesave që i kemi në vendin tonë, djelzat dhe për këtë arsye, kam marrë edhe këto iniciativa që janë në të mirën e shoqërisë dhe të kemi të na mundësohet edhe neve në shtetin tonë të kemi këto gjëra që i kanë shtetet tjera. Po, unë sot e kisha ndarë këtë bisedë për të të njohur edhe nga afër, për të pas mundësin që publiku t'ja sjellim pikërisht këtë energjinë të cilën posa e thash që ti e rezaton. Je një model shumë i mirë për gjeneratat të cilën do të vinë. Unë po të premtoj këtu që këtë studi dhe ta kesh gjithmonë të hapur për të gjitha projekte të cilë dhe të sjelish, me përkrahjen maksimale që mund të japim ne si shtëpi, po dhe unë personalisht. Falenderit shumë, Djelza, është kënaqësi shumë e madhe, sepse unë të njoftë që shumë herët që ke filluar ti të punosh në këtë televizion, dhe më gëzon fakti që unë t'jem misafirja jote sot, dhe mikesha jote kuptohet, sepse atë që e thash është shumë e rëndësishme për kraja e grave ndërmjet vete. Dhe unë e çmoj dhe vlerësoj pa fund për krajen e tënde, që të najepjët mundësia dhe të shpalosim neve projektet tonë dhe edhe publiku të jetë ma afer dhe të informohet për gjitha aktivitetet që unë personalisht jam duke i zhvilluar në vendin tim. Dhe nuk do ishte mundur nëse nuk do më ishte dhe në mundësia që unë në televizione dhe në emisionet të ndryshme të shpalos këto projekte që i kam bërë për nga viti 2006 dheri më sot, që edhe vazhdoj të i bëj dhe vazhdoj të i kem. Si vazhdo të bësh punën tënde, po sepse e bënë në mënyrën më të mirë e ke zgjedhur këtë punë, por që unë ty të shoh si një model shumë i përkryer për një paraqitje televizive, është e pa diskutueshme. Falenderit shumë. Shumë suksese për ty. Falenderit shumë, Djelza, unë do kisha dash të shtoj vetëm edhe një diçka në lidhje me grupacionin e grave afariste, do kisha dash të shfrizoj rastin edhe të ftoj të gjitha gratë, që kanë një biznes të tyre, që kanë një biznes qofti vogël, qofti mesëm, dhe me thëmë të më kontaktojnë dhe që janë të mirë se ardhura të grupacioni i grave afariste që është në ombrellën e Odës Ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore. Dhe aty të marim gjitha informacionet për projektet të ndryshme, për subvencionet të ndryshme dhe të jenë në rjedha me gjitha aktivitetet që faktikisht dhoma ekonomike ka atë dhe qëllim, dhe më thëmë bashkimin e bizneseve dhe informacionin dhe në daljet në zhvillim e sipër të se cilit biznes, panvarsisht të qëfar sektorit të biznesit është. Që që iftoj të gjitha që janë të mirë se ardhura në sektor. Një moment shumë i bukur, këj për ta bërë këta apel. Falemderit. Rofsh, falemderit punë të mbarë suksese. Miq, kemi përfunduar takimin tonë sot këtu, duke lënë një të radhës sigurisht të djelë në arshme. Miru pafshim!